Kisha edhe një pyetje tjetër, zoti Muaxhiri. Përse u shmang një ditë më parë presidenti Avjosa Osmani? Ajo ngriti pretendimin se kjo letër nuk është konsultuar me presidencën. Po, ky është konflikti më i madh që kam pas ndonjëherë kryeministri Kurti dhe presidenti Osmani, deri më tani kam pas marrëdhënie të shkëlqyeshme në shumicën absolute të kohës, pra ka pas disa papajtueshmëri të vogla, por nuk ka ndalë në opinion, dhe në përgjithësi ka pas një relat shumë pozitive dhe ka pas bilibili edhe një lloj kimie që është mirëprit nga qytetarët, sepse kanë vepru si një tandem, pasi të edhe kryeministri Kurti dhe presidenti Osmani kanë pas dobi, pra e kanë paraqit veten si një klasë e re politike e Kosovës, e harmonizuar, dhe presidenti Osmani ka pas rolin e një korrigjuese të vogël të ekstremizmit të kryeministit Kurti. Pra, mirë po, aja që ndodhi dje ishte shumë e madhe, pra ishte një çarje shumë e madhe, ishin dy deklarata të presidentit Osmani që kundështoj dhe tha që nuk kam qenë informuar dhe kundështoj draftin e zonës Gërvalla, cila ka qenë shumë partnerja asaj kryesore politike dhe është bashkëkryetare e listës Guza, ishte partisë zonës Osmani. Dhe mirë, po unë mendoj që kjo ka ndodhë si një lloj paraprgatitje për procesin e rrisë zgjedhor, sepse nëse shkojmë në zgjedhje të reja, edhe posti i presidentes, presidenti do të jetë pjesë e pazarit, pjesë e kalkulimeve. Pra, e kryeministri Kurti është i vetëdijshëm që zonja Osmani më nuk e ka fuqinë politike elektorale, sepse nuk mund të marrë pjesë në zgjedhje, pra nuk ka parti, dhe ideja është që ai do të mund t'ia diktojë edhe kushtet zonës Osmani, eventualisht do një partneri. Pra, çarje e cila do të thellohet edhe më shumë. Po është, sepse sa më afër që të shkojmë drejt zgjedhjeve, pasi ekziston një ide, që kryeministri Kurti, pra nëse kryeministri Kurti nuk dëshiron ta bëjë asociacionin, dhe asociacioni është elefanti në dhomë, pra nuk mund të shkojë Kosova asnjë hap përpara.